Ta shohim tani çfar kemi për zgjedhur. Kjo është një foto ju një moment bash më të mirën tjetës. U koni ko që unë për herë të parë jem po bëhë para 4 muje dhe kjo është u shku në Suedi se grunë e këm shqiptarët Suedis atje edhe kuptohet që dhe kemi lindjen e parë me bon Suedi ajo edhe ka lindë Suedi edhe të shku rrugës me makinë, me djalin e halës që më konë, në Hamburg, Gjermanisë, dikon, kur më rritëm gati, ma shumë se gjysa e rrugës, më therë në telefon dhe babi kështë bo një kontrol dhe i dojnë një smundja keqe në fytë. Edhe kuptohet ishte ndjenjë e rëndshme, me thonë shumë, edhe nuk desha me shku nalt e gruja për me lindë, aknena, baba të mërë në fytë edhe kuptohet që isha me një farë state jo të mirë. Mas nena, shkova mësë më nalë rrugën gjystë, vazhdova deri në Suedi, për përshkuj pak ndjenjën tem, edhe ndërko u morëm me këtë punë edhe u morëm me problemin e babet që fatë në fatkeci ishtë që të morë ishtë në telat zonët edhe u lejmru shumë herët, sepse ja ndryshoj zonën, edhe ishte një alarmim që ka diçka, edhe mas nejna kuptohet i morëm hapat si familje dhe shkum, u bashkum në Turki, gru në lasht mujnë e nëndë. Mas dhe dit të kalin dhe erza dhe më këthy në Turki edhe baba e kaloj e përimin me sukses edhe më rrita më këthy prap në... Në qenë prezent. Në Suedi edhe u bona babë. Po du me thonë që më spravoj zoti me një... Gëzim edhe dhënim. Me një dhënim shumë të madhë edhe me një gëzim shumë të madhë, me një dhënim isha në mes. Që gërshetimi ndjenja të maja më boni shumë unë i... Një ndjenje jo normali, një ndjenje jo normali, nuk të isha me shku minajt krah grusë edhe lindjes tem të para më këthy minajt babës, po kuptohet vendosa ka baba dhe... Më pritë edhe gruja, kështu që e përjetova dhe lindje në grusë. Edhe gjithka më. Jeta ka plot momentet tila. Faktikisht që ne duhet t'i kalojmë me maturi dhe me qetësi. Është që diqme, Rësori, në ato momentet do tëtë kur Titi ka unisë pra atje, ne kemi pas valin matë madhët punës, jo në bukur, po në brendet, në biznesit, në gjithë shka tonën, ta dhe Titi që është biznes bashkë me Blertën, edhe njoni pati dhëtë me qenë këto, dhe i ra përgjithsia komplet Blertës mu marrë me punt, edhe është të qëdeqme momentin e parë që t'i është babit u diagnostiku, gjithë shka mas kësh vlerë. Nuk t'i interesoj këmë asë për punën e pareve, asë biznesit, asë kur gjohesht, dhëtë krejtë komplet që e kemi pas shëndetin e babit prioritet. Edhe dhe të të në ato momente për kuptojshe që ku gjonë nuk është ma me rëndësi se sa shëndetje edhe familja që te kjo ofër. Neves nga ka rama herët mu bëlla faqë me diçka të tjilë, po gjithë shka jesh barazi me zero, në krasi me babin. Edhe dhe të të në ato dy ofë, sfit që i kemi pas, kanë qenë tash kër e kujtojna, nuk e ditë zoti që pëtë hepë këni fuqi. Dhe të të se knina, dhe të jesh problemi që babi, kënë të shtoj këtë, gjdo matematikë nuk dojke mu hapë në fytë, edhe na që dhe tëtë na nuk e dishëm qysh po, qysh diri ku ka shku, sa është rritë të mori, edhe sa është, dhe tëtë, s'kishëm informatë për këtë punë, edhe ka qenë krejtë kjo organizima, që ka me thonë, ka qenë mrenda javës që më buë. Dhe tëtë, edhe mrenda për 4 ditë, babi ka hino përem. Dhe tëtë, i kina thuj këtë rekordet, i kina thuj krejt, dhe tëtë informatat, kemi hite në interneta me ullumtu, edhe dhe tëtë nuk ka qenë kosto e madhe të kuptomi, se njerëzit mendojnë që kur i ki pare të ki gjithë shka, jo nuk është ashtë. Dhe tëtë, jeshtë është një moment që Zotit jeshtë po t'i qajke, po ta që ke fuqin, po ta që ke vullnetin që t'jeshtë me sfidu jetën. Qofte kaluan. Falemnderit shumë që e ndatë me ne këtë moment emocional.